Pas shumë kohësh, në mbrëmjen e dieshme, Ledion Liço ka dhënë një intervistë shumë personale në Top Channel. Ai u kthye pas në kohë në fillimet e ditës në ekran, duke thënë se dëshira e tij ishte për të marrë me muzikë. Në fillim u kam dashur të merresha me muzikë dhe pasi lajthitja shkoi deri aty sa unë të shkoja dhe të bëja edhe videoklipe, shoqëruar që njerëzit pranë më thanë thithërisja mendjes. 2004 ka qenë viti që fillova të punoja në Top Channel. Ka qenë një periudhë shumë e bukur ajo e fillimit tim në televizion, tha ai. Përfimi më i sinqert dhe i bukur ishte ai për partneren Sara Hoxha, për të cilën tha: "Njohja me Sarën ka qenë një nga gjërat më të rëndësishme. Jam shumë e fat që kam krijuar jetën me të dhe ndaj me dhe punën. E kam shefe në punë. Nuk ta përton fare. Në shtëpi mundohem të jem unë shefi, natyrisht në fundjavë," tha ai me humor. Ledioni u pyet edhe për prezantimin e Big Brother VIP, që e konsideroi një nga përvojat më argëtuese dhe la të kuptohej se do të jetë ai sërish moderator vitin tjetër. Ishte një punë që të konsumonte kohën, por për mua ka qenë një nga përvojat më argëtuese dhe mezi pres që ta bëj prap, tha Ledioni.